Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se vjen në program, si je një herë? Unë mirë jam, po me juve si jam mirë. Po pse si jam mirë me ne? Çfarë ndodh me ne? U bën, dëgjoj Andi, vetëm mos ma mbyll telefonin. Po pse të ta mbyll, më thuaj. U bën 3 javë që të kap në linjë edhe një tjetri. Mhm. Dëgjoj Andi. Më thuaj. Nuk jemi budalli. Katër klasë fillore kemi petë kohë në veri. Më thuaj, shiko. Jo, Andi. Zotri. Nuk i ndot, jo, nuk i ndot të veta në linjë. Njaj në linjë, ai që të kapi në linjë. Po pra, ja, ti e në linjë tani. Ju jeni në linjë tani. Po, ja më në linjë, po, të ka kapur 20 erë, besime si u lida, 20 erë ka kapur sot. Po, jo, më, ja, ja, si ta kam bjullë në telefonin, më thuaj. Jo, Andi. Më thuaj. Ja të temi gjelë. Po. Telefonate pa, jo. Telefonate par që u be. Po. Sa po për telefonata me njerë, e njojte. I ti të të dasë që i pari. Zotri, kemi pak minuta në dispozicion. A do më thuash mendimin tëndë? Jo, më te për telefonata ka zone veri u që sa jugu. Panaj, që njën e vendome, në numët e omban në të tërbi, e u, ka memoria në të kalon njeri ti për të bajtur. Po mirë, të shiko, zotri, se kjo nuk ka lidhje fare kjo gjëja krajnore. Po për shembull ti mendon thua që më shumë ka telefonata veriu. Unë më shumë nga jugu jam nga Skapari. Mendon se po mbaj me hatër veriu. Po nuk ka lidhje fare, edhe këtë e thash thjesht me që prekët ju, po këtu jemi të gjithë njësoj, jemi të gjithë qytetarë të Republikës së Shqipërisë, edhe unë mirëpres çdo që merr telefon nga jugu në veri nga lindja në Perëndim. Më thuaj diçka për temën e ditës, të lutem, më thuaj diçka për temën e ditës. Se na iku koha. Sa për kë temën e ditës? Po. Po mos u hap liria e njeriu, jo e shpres, po liria e njeriu, që të hape lokale sa të duam, po zvajta unë të pi në kafej, qa do bëja ju? Apo do t'i hape të shi ato ju sa për të paguar të ati me kja dhe ishe të paratë? Se taksa duhet paguar. Po? Të ati me duhet paguar, sigurimi duhet paguar. Me pes kafej do t'i paguar e i klubi të. Po? Për mendimi tim, e se ko që hape të këto, mirë isha jo. Fashe parë, një supermarket, dy me ushqimore, edhe ashtë një vizë e njeri u. Po lokalet, lokalet, baret, restorantet. Për jam o të hape, ja t'i hape me 5 maj ato. Kusë dhe me i përzdolla unë i lirë që të lëvizë? Unë s'da dhe me një për një kape. Po mirë, mund të t'lirojt edhe t'i orari për të lëvizur. Ore, po e parë në të bërë fasha e lëvijës e popullë, i njërë pasaj, hapja. Në ja unë dhe të hapë, dyqani, po të më vishë ma ti për kafe, po si e lirë të lëvijës? Jo, pa, ashtu së të vidot. Qa do beshë? Dijo, Andi, ato në 10 minuta janë, ti qa do beshë? Të vesh pishë i kafe, po të vesh supermarket të marës. Edhe supermarket të... Po do zjerojt kjo fashe, do zjerojt. Zotri, më thuaj diçka. A është bërë mjaftueshëm për ekonomin nga qeveria në këtë situatë? Jo, absolutisht që kemë. Nuk është mjaftueshme. Absolutisht jo. Qëfar duhet bërë? Bëjta, që duhet bërë? Po. Ja vë tapë fashonet. E api fashonin, ja usë mund jezit. Ja e api atë. Po. Ja api në dëmarje. Po. Këj përgose se lecova ti... Me një përgosur e zuri Covid-i. Po. Ajo është i përgosur, asy në atër, nga e mori Covid-in ajo? Nga policia, apo jo? Po, bëse po. Nga polici që shërbin aty, pa tjetër. Që, ajo polici që ju në shërbim, duhet të kontrolohet një pa ty në shërbim. Të ludem, zotri. Që ojë që përgosur, nga e marë Covid-in. Zotri. Më thuaj diçka të fundit, për ta mbyllur se nuk kemi më kohë për të pritur telefonata. Më thuaj diçka të fundit, cili është një merak i madh që ke që do të më thuash? Meraku i madh ja kjo është. Kush? Të hapen dyqane, po të hapen lëvizja që të hapen dyqane. Okej. Që ne vetë na ka, jo, të hapen rrugët, punoj kohë Tiranë. I kemi njëzë i tjarkë, na ka marrë malli si që kojmë dopë. Okej. Vete me alo, jeni mire dhe, po mirë me thotë ma, po se pe. Okej, mirë, të falenderoj.